Hey, what's up, what's up? Shiva chica, Shiva. Shiva chaboga. Shumher na dalin to Alex to vor. Opan. Pa. Wait a second. Aha, to. To, te janë remont, bro. Fucking hell. Hadi pata, müsim. Oh, shiva. Kto? Watch out. What the fuck? Oh, can I take to me now? Yes. Tu e kam. Watch out! Po kujdes me I sakon mërë, po kujdes me, po kujdes. Oh, fucking hell, bor. Davy shko direkt me të parën. Davy gang stër up that. I need a weapon. Panda TikTok.
Excellent work. Panda noobie. Oh, we're up. Hold on, my boy, nice. She was a sapo beaner up. Oh, what the fuck? No problem. Hadi spet atje, hadi spet I mysim ato që tje. Nice. Out. Oh, this is a spot. Check out bot, my bot. Hey, what the fuck are you doing, my black? Yo, bro, put the pack, put the bot. Njonin e kam të. What's up, Batman? Pese kishte e mërë. Prisi, mos o fus një ashtu mërë burë. Mos si kute një në mejnë, si në nuba mërë më rëpë shkije. Hello. Ko e ndrejo bro. Po që të bomë më bro? Po që të bomë më bro? Pse hik një më bro? Jam brav. Pa, bu, sa ka të futën një mërë burë, pëse futën një mërë burë? Si futën një mërë burë, vla, ku ka njështë rrëtë rrotullë? Qeni të borë, ap të borë, va, sa pisë off një me këto gabime, kështë o borë. Hey, what's up? How are you doing? Ha, ma panda burës. Pa, fucking hell. Jo shumë burë, jo shumë burë. Nejse. Hey, shive, do me të sfidum duke të kyrëp. Watch out! Hey, boj pak atët rizës rëp. Shive qikët. Të dëhë spider, si djemë spider. Shive, do me të sfidu këto plak. Bra. Toi hajde në botkam, thoj. Hajde në botkam, thoj.
come to boot camp, bro. Come to boot camp. BBM. Hide in London, bro. Hide in London. Like, you want to London, little bro. In fact, Birmingham. Çon pelin donayım. Ay reklin gap lora vay servo mi pak. Oh, Andre, pa na hikam mo bro session 2, mission 2 bro, to fuck it. Priest him up, dog. Priest him up, priest him up. Un pahel med pa ves. Vetch, kisha gjet helmetën, për ishte nivel par. Shfuteni ashtu. Po ç'a bur, po nuk bëhet push ashtu, po ç'a shkoni ashtu ju? Ç'a jeni ju? Gangstera jeni ju? I plum me majo helmeta, po rëp që ka fut njoni këtu. And the mirror, what do I do, my plak? What do I do, my boy? What do I do, my lad? What do I do, my boy? Watch him, cause yet more than no, my plak. Can I meet you? Can I meet you? Indiazi. Si tjetri nga mrapa. O qa bëhet shua bur. Ua, me rap shpije. Bo si njoni si tjetri. Po qa doni mërë bur. Që boni push këshua. Po si jeni këshua dha. Si se dire lojnë. Vët, a di si du të me lutën me Europe? Du të me hitë super safe. Se vetëm më shumë, vetëm ashtu mbjetojmë, sikur të luajmë për pikë. S'po ka mënyrë tjetër, Allah, se ju shkoni. Kajtë pajnë e kisha unë. Pësë kisha armë. Kënë emocione, kënë emocione, kënë publiku. Ta është mërë gesin mërë, por. Jo, lehetësi, lehetësi. E shu kena emocione fajnë, së ndi me lutë më zëne. Ah, fucking hell, bur qa bone, bur fucking hell. Si se komi lojtar të harit unu, po si se komi lojtar të harit, po fucking hell. Fucking hell upon Meti. Upon shipe po t'kan zirë TikTok upon, se t'kan vrar rët. Ja, se nërë t'kmet. Po t'vrau aji jo plak. Ai që i bëndën lobby si i forte. Ai të njërë. Mësë ngoti. Hajtë hidhën të magazinët. Grupa bërë në gjokte. Tablet meti e pas hëgjë. Tablet meti. Qikar me tablet qumë? Jo ma iPad. Quno? Mirë mroma. Mirë mroma. Si ka love? Gol gigante. Mirë, bo ju. Mirë. A kena njerës? Sa të dush? Për gjithë ka. Fucking hell. Shive këtu. Watch out! Ma, se bërsa me vanes nga huve. O, mrejna? Iki. Janë hitë me vanes shunat.
Opon, se më shko prap tash opon, se më shko se... Fucking hell, bro, fucking hell. Prisi, prisi, shkoj njoni nga siper. A të shkoj nga siper, ju rrini të trektu? Jem të i rauf, një rrët e qërgë. Sa më djatha, së dev? E di vë mërë qa. Po hap, po... Hik se shkoj vet, hik se shkoj vet. Mu jem këtu të shi... Watch out. Mos e finish, mos e finish. Shko djata, sa dev, shko djata. Edhe hip te guri aty. Edhe shifi ku jam tash. Ma thoj. A kamera po kontinjereve? Jo, s'ka, jo, ai ishte iku për desh. Jone është fut te kjo shtëpi. Oh, shumë low. Është shumë low. Mund të jenë 2-3 po kujdes. Te ka pa headshot. Hajde pancë, bojm revive-un. S'kam vdek. Droti, dërën e qi. Watch out! Ponda, a shkun këto? GG për medin. A shkuna? Po mërë po, a shkun. Ka i shpet më bu? Dy ishë në. Kujtesti mesin të shqesi. Shiku janë rap. Watch out! Prejt. Ka të shku? Ta se për shkore. Ja. Čekaj, igra je tak. Na kojem zonu ne znam sudaš. Dart sakrifikoje mund për ju. Ja, mos e bëhet që. Ja, se pëdal për ju, mos kërën e tjesht. Ja, mos e dole. Ore, ko shpi pot më bët? Ndeje, mos e... Skina ko për bota. Êshtë të arnjoni këto avër? Uj, që am ka gjujt prej në mejnë e mo. Kujdes, Adef, kujdes, të bëj. Në main janë, për ka dhe poshtë. Te ka i si kanale aty. Si me ta thonë rap. Êshtë i mirë i lepurur. Si rinë dritarët rap. Shumë te i gërë ta. Më së bëni poshtë. More në i lutë si në keqë. E more madafaka. Duket se kam njonin t'u rrë. Më shaj. I'm so sorry. What the fuck are you saying? Që në gjova njonin t'i majt asrëp. Ashtë t'u mprit. Jo, më dit. Jënë të shpjet e vogla t'i përbalt se janë me. Ashtë edhe këtu. Ti për. Wow, prej mrapa. Magazin! Po qa janë to tush mërë plak? Ka dollin këto? Mërë shpje ka dollin këto. Për i paradojës të plat shpec, më do me dhe? S'kam qak rap. Për i qak të vjetër. Are you safe? Wait a minute, please. Wow, fucking hell. Challenge that torch, my man. Chigitier. Safe, but torch, yeah. Chabain Tom, my lad. Ah, pretty shin low end, my man. Pussy common see, my boy. A thu janë të lutë scream, sara. Fucking hell.
Ari hilën për ato. Ari hilën për. Po hesëm bootcamp. Është tërë spawner. Oh, isso, rock. Tu panda. Por si o plasca já com o pino é uma placa. Shive, shive qik të tjetrin. O plak, TikTok kapone. Hey kapone, you're not real brother, sorry. Mohon që karën të pjo. Si shajtë, plak. Finish ty në plak, finish. Si si në shajtën me rëbë shpije. Kapone, you're gonna die, brother. Në shajtën më plak, në shajtën. Qa le gena shë bërë. Qa jo bom në këtërë që në shajtën më bërë. Shë bërë. O shqiptar, urti, shqiptar, në shajtën. Hajde paradise, hajde. Se mbojt zoni. Bojrëm paradise, bojrëm. Ata bëjnë dhe mikrofonin. Duke se të mduke tjeke. Jo, ore, se s'ka moto kufit e prishmu, një kam të reja tër. Ata që ishi tjetër që dash ty o flako, e boshin për asajen, se nga që rinjë të e sirë i që ty. Okej, s'ka gjo. A kena, si mos shaj më bur ti, më bur li, ti mos shaj, ato le të shajnë. Vetën e vetë të regojnë. Po mos shaj për tash t'i herë. Okej, okay, këtej njoj hapa. Si shkare, këtej po njoj hapa, më krau në djatë, tu. Watch out! Dy majtës, dy djatës, okej? Po, shumë do fa. Enemies ahead! Low, e kam low. Njetë e super low njetë. Okej, bë janë 4. Qa të bëjmë, të shkojmë? Po, pëse më kanë gesë, më flak. Prit. Dhe më nërë pëqirë. Majtë veç, bëjnë finish. Po unë knock aje, bërë ja. E ku da finisht të të bonus. Mos dila ty. O shumë do. Po pëse dila ty? Po pse mërdet dole aty, pse mërë burë aty, pse e burë? Ishtë dhe pita e bro. Pita bro, pita hip to see për e burë. O, na unë qitë njoni këtu. Po pse zbot ma? Ty shë unë e kujdes. Motherfucker. Shiko ka e panda pa dal jasht o burr. Fucking hell o burr. Qa shkyr no bo burr. Waaaaa bro we're up. Waaaaa sounds it up. Who di finish eh? Normal o burr direk. E Macedonis për s'ka qenë kurva mutit. Po pushon dhe tash di herë më shaj. Kujtese bro se ke si për. Ka më këtu. Mark the location.
Ja mos e bada leoni tash. Kejt kapëm e ta. Të ishin shqiptar me flamur serb. Jo, jo, ishte ai kapona im duket, ai ishte shqiptar. Ba, qa borë, shosh kur dhe me bo pusha, bo. Po jën, 4 veta, bo. Po si s'bëjnë do t'pusha, bo. Du me rru pluma. Me rru pshti. Shqe qa nuba shjano. Se ti sen thot jam të lujt vë kë. Po shka mër fucking butter po. Ma ishtë një sarë një mbërë. Mo zvinë gjohë. Jam bërë mirë shku vërë. Shqipë për zvinë. Sa jonor borë. Ta apin vojësin allirë që pisin. Do you guys have ammo? I thëtë, pëse dole mërë, pëse dole? A shësit në otru? A pro player, më rrjeti! He, po t'i vrashës të t'kader, po, zuna to, si folin një tjetrit. Po jam bas fërdo me... Milet klani, direk. Do me mes. Qishishi, dol njone. Të bën nga mrabaj. Po, kop kop i kip, me që jam a burk. Shiz, shishin 4 veta. Që ma, krej për pak s'mujta mja ba finishin. Po që janë të nuba a burk. Kan pas frik me blek. Po si 4 veta kam frik, o burk. Po normal, pak të 4 kam frik. Njoni s'ka pluma, tjetri ka frik, tjetri s'ka helmet. Uhuhuhu. Po më vjen paga mështë në një. Qa për jere? Shko mërë vrit vetën. Excellent work. O pan, t'hi do t'im vetë o plak, mërë shpun s'pet e shpet. Okej. Ta shpse vdish panda, panda kishe pas dal jashtë. A tu i zet vetë në paradise. Pa, lutin e jo pan, boni ekspertit. Ati, izet veta paradajsa i kishtë tali aty jashtë? Tem nuk e i mu, nuk e i. Pa, mregëm, mregëm. Mos nuk... Mos nuk të ejt, nuk të ejt nej tjetër aty. Aty ku kishtë dal ti, rëp të hat direkt.
We know got 2 veta aty e plak, 3-din e kisha në pritje. Relax tash, relax, e kena njerëz tjerë. Ju mo, ju hungry finish po, ndo? Qa thumë, vla? Kujte ka ne mbloja, Excellent work! Si hungry finish ki mo pëtak? A pam. Duhet me t'knu në i syre, plaksis. Filo loja e të vdek, plaksis atë. A i mushin prej këtë, po tremë to. Por në u tremë, unë gjyta jenë, për e ka për një të të Shqip boti, rap, me meka Godzilla. E, për e se ka bëjmë e lega i... Kena njerës, më duke të për. Po. Mark the location. Nice, rap. Po, gju ka mirej. Kam këtu. Mark the location. Mos është bot më plak. A ishte e mirë? Po për plak. E më plako. Ka mora botit. Where is your friend, motherfucker? Tell us where is your friend. Fucking hell, si së në qitet më rëpër. Nuk do me tregu ku është shoku. Unë vdes ta e së tregoj ku këmë shoku, më shqive të që. Tregoj mërë, nuk do abras shoku. Uj, e bo një plak për i bore. Shumë i matë kjo kostume. Kjo kostume i matë? Se ke patë e Mecha Godzilla? Jo. Shumë i matë. Mas më burë, tukër se dyshek për të ativ. Me matet vetë plak, ku dëshit të qifesh? Me malon loja falës e se vish. Imaginoj ato që kanë argju gjitha të legat. E ta një që janë një t'i berat, ma i hargjen vetë se për me marrë views. Shikime. Kanë leg për njoja, plaj. Rrim në halë gjitë mi me 4 pa kill me sash. Ma dhe i ma për sotën. Është pjeda se kësi qiko më plak me ka po indri. Dago. Pa dhja do fut ke investment. Se dhja ka stok rrë. Ka arpe kërë këmë kërku këse i ere. Mësë ja fut këtë ka stok e? Nuk ka rrë jo. Kishtë stok market pa dhja dhe i kisha investu aty këtë në pek. Së është e ardhë mja. Nuk kanë të lojre të stok, jo. Pse edhe së duhet kënë stok? Nuk kanë, ja. Pse përse duhet kënë? Pse duhet kënë? Po sepse plek... Së është se luhet... Me... Kompjuter, së është se ka dhe në kompjuter, o plek. Shtë një lejko. Aty është Dogecoin dhe Bitcoin që janë falco. Ku? Po së është falco? E qëhet Memecoin. Falco më plek është shfejk. Për jo më përkak, është e vërtet. është imaginare. Do të shkojnë është qen lek, si bi. Pa, pa, qen lek. Kena njerës më bëtë kam shumë. Do më bëtë atjom të i vrahu në plak? Më bëtë kam të plak, më bëtë kam rejtë plak. Sti falë kusht të botat? Më bëtë atos në të derim të.
I gjo, duhet me I marr. Botat me veshje me tikë po. Ma në stock market dhe dalin këto prek PlayStation 5 a këto se di PlayStation dhe më thënë market, stock market, përse ajo më duket ka dalë. Këtë ditë dhe po. I kena këtu të shpia. Të si bërsh qëmë. Marked a location. War is in combat. Mos u futi, mos u futo dev. Mori bëj gjak. Mos u fik bateria. Me telefon kufi. Kisha I ganado, bro. Si të gjitha të si për janë. Mosofusni. Ne, na, futëshe. Por rini pritin jo, bor. Dalin prapë, në. Pritin I ke shkallat, prit. Mosofut një si, bro. Mosofut si për. Që ku përku ka e mërë? E kini në krat tjetër mërë Që putë mërë burë? Këtë I kanë Më së putë, më së putë Më së putë Pashtuar tjetëri këni nga unë Në sekundë, më së bëjshurë Ishte kanë të loma tjetër e tjetër, njej me një që vërallet funet. I kap tanë ka I ce bëllon. Trejmë e ishin doli për balë, plak shu, vuvuvu. Po pse u futet I? Unë të prit thë se e kam lartë. Trejmë doli si ku me të në gjeni I këshu parë, vuvu direkt. Ka të më hangër poker Vazhdora, thaj Me kini parasysht të fi të cionë gachme Shkë veç mu fut në furë një 10 minuta Jo, 10 minuta Po që 10 minuta, së shte gachme ajo rrët Për 10 minuta e bëj spageti Tjeti minut sa për të ngrofa të këmë mikrovala, po Pa ja, është e bombe, ako ka ti ishte kojnë, është e përgati, do në kretë dhe që mu fut në fur. Te qa është ajo? Pizë mërë. Pizët më do pion, pizët që tjërë sa I fudët të dhe pishën vetë. E jo, pe ka dhe, ato dhënë 15 minuta mu pjekë, o plek. Ma të pitë më burë. Shikë me është pi. Ja më plek, zbohet lëfë. Me halë dekon ti o endre Kur dhe me lujtë serëzi Mos I shko e Rria ty t'pallit për t'u Po jo plak se nuk lujtë Se lujtë ti o se lujtë panda Që panda? Që panda? Një sekund, një sekund Pritajnë, prit se po vina më në plak Tëra Filma Enemies ahead Tu ka njerës Marked a location Po filmo Ku janë këto të shim? Këto të këto janë homoseksual Që I kanë të mirë të më menove se janë bota Mes sheshit është të plek
sa mlu mu mër plak. Ta, po më hikën ai. Kujdes, kujdes. Këta shi se di a janë 2 a janë 1. Ta hedhë një këtu i herë. Një këtu i herë. Mos është këtu. Mark the location. U, mrapa. Ti lopë që këtu në kodrët. Jo finish më... Normë e për. Baba sa... Kam pera e në këta që të vrasin kam mrapa më bu. Se kam boj këshu i liqë të në PUBG. Një sekonda për, për mos bëj shurë më përse zëgjoja si gjorët. Anda nube. Këmë është e shuë e dumë. O, më të falë të që zdeha me të bravo. Së që të funit për ti mapë të shi, mas i ke pra skuadrë në këtë. Ta më për mirë. Du me du pisë, du pisë, plek, më zimi më. Që ke kërë të një vendër, vitë më bërë. Ku më plek se shofë? Që ke kërë? Gujë e të... Që zikë serë? Hëtër, hëtër. Shko, e rëmë të rritë. Uro! Vetë me brushtë, vetë me brushtë. Ky boni finisht ti, si mos ta prazit të hënë. You finished my friend, and you thought you're not gonna die? Rest in peace, buddy. Kishte ku të shkonta jo, bo. Tadje trapi. E i prapu bo nogo plak, shu që e ka dhe i tjetër. Jo, dhe i tjetër e ka, ej. A i të mbrasi, mo. Edhe 4 kampera. Janë squad me rëpëtia dhe të 4. Të janë të 4 shtrimi në i venerbër. Pa më rëpëshpi, janë të bune i kacha dhe të bashkë. Shishishishishi. Watch out! Kuma? Sa metra e kam? Shishishishi. 200 metra. Larg plak. Si kap të të në tërë. Duhet kesh sniper ati. Tjetë panda me hak. Excellent work! Po vinë drejt ato mërë. Po pëse zvites në...
Team up, team up. A prisa të ashtë nduket. Të dhejnë ty edhe, plak. Shtrejnë me e vanë ty. Jënë tash pra to më dhe. Sa, tremi ajo horë. Po që është kjo recoil më burë? Ua... Dishkam ka në dhe plak. Më ndelë si kur gjuj plak. Se dirap nuk e kontrolloj dot. Më ndelë si kur gjuj besh një tek, bam, që dhe jem ta, trafi ki. Me ro, palo. Po të është po se ka fu singë, kësho, me e fi tek. Me ro, dhe mu e shumë e në mua. Jo ma plak se nuk e kam single. Or, nuk kam reku... Or, ti që ka nodhë më la? Që ka nodhë më rëpë shpije? Team up, team up tu jo, plek, se s'kom telefonin të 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 të. O, më rëpë, nuk e di që ka, o, plek. Ua, sa koto burë, kisha vërë 7 me thjerë dhe të shi jo burë. Shi shi mërë, orë... O që është kjo iPad me, vëse ma hojsh i menjen. E di e bo për të ndru o plak. Guys, guys, I thought you were going to team up with us. Rest in peace, everyone. Rest in peace. Oh, she gonna have the tear up there. Ka lut një veli e plak? Enemies ahead! Shka e ka ke lojë vë? Ka hacker, hacker, që një hacker i në lojë. Nështë e bëm prej streamit, nuk e di. Pa, e bëm prej live-it, apes në mu plakullu, e është par prej live-it atë. Pse ki hi një tu, ba? Po. Fika, enda, fika, fika. Jo, mëse fik, mëse fik, mëse fik, hithë, hithë i këtë. Që së vdesa hi më plakë? Pa, botër për ishte. Po si ishte mërë botër për ishte? Pa, pa, a i po ishte. E dhe të super është. Qa super kam lojtë e pur, nuk kam... Qa super? A këpto, unë i gjuj... Këpike të dalë aty si ku ka gjuj ka i pëllë mërë përshmi. Pa jo, jo, pa ty të delë ashtu kërse, mu jo, pa... Unë du me gjujt ajo më ngrejt në ajer, ajo, a këpto ti... Qësa lartë është rëkojme? Të shi është në regull. Jore. Gujë gjithë. Ja, i mdeti, i tjetëri mdeti, sikur është akoma në lokë mu, flak. Po, të gujë.
Në shtëpi. Ishte Oh, çega, ja loot create. Oh, boy, më vjen joker. Sa druhi. Në shtëpi. I gjë funit të o me ditë se mvret zone edhe nuk qohen për i borë. Shpije po fja. Këtu mvrase e mua por kesh kesh, është fucking pot këtë tjetëri. Ka njerë 5 smoke dhe ndo, kisha po së të dhe. Ai ku se di, Shiko. Ai safety? Mësë vit. Uuuu! Uuuu! Kaj hamë! Tregot, tregot mërësi! Për si që armë e ka marë, që as nuk duke se kësht, me 100 metra me këte armë nuk duke është hiq! Le. Mu më për, me vektër. Vektër? Le e t'i funi qik t'i le. Pa t'sa marro. Ashtë miku. Nice. Sa noobi më bërë. Me pëshpia i ka qenë turi e plek. Se jo? Ka qenë të prit ati. Sa gjithë, ka sportojnë më plek të net kamp. Me net kamp më mje di që ja fusi bomb vetës. Sa të presa si të ikur vje i tjeri. Mia Khalifa gjallë. O, me rëshjetë në në koha. Bëm edhe të loj dhe elemi. What do you want, puppy? My friend, come here. No, not up. Not Turkish. No, mermaid. I am from, no. Qa zhur ma aty më plak. Younger country. Ai Turkish no, Arab no. Tal travi ma dhe. From Russia, sure. Suka blats. Whoa, pistolet. Yes, sir. I play with two bootcams here, so I have to. Watch out! As paradise, don't hit some positive melee. Whoa.
Panda për shembull do t'i ditë nga sipër. Po si del, jo. U, po s'ka qenë njëri këtu. Po si, si ku ka shku, si. Po isha këtu më pak tu ku për armë. Po si më po thuj më po se ka qenë armë këtu. Po shmo këtu e gandë. Po bërëm, po. Po vdish. I qenë armë veni këtu, s'ka më armë këtu. Nuk isha të shku për armë, po më le të të kishë ndo. Ata thash më mund që në gjuhet dhe të ahudha ty. Dvrasen e vetën e në atë. Oh, fucking hell, bro, fucking hell. Qa kema pandë që të shruje që shtu? Relax, bro, chill. Ja, ma, si shte pandë dhe të shruje, plek, si shau. Excellent work. Panda se ka bëjë zinë farë. Një me, ja të. Uuuu, pas ka qenë njoni këtu. O, sa ka këtu rëpë, këtësit, hajde në te magazinat. Hajde të vrasim të ke magazinat. Futën i ke magazinat. Për jo diqin nga mra para. O, bro, bro, më shko. Erda. Më shko se ke dhe main, ka dhe nga nga tjetër. Kin main edhe kin. Mos dilo panda aty, se ka njërës tu. Që të bo mërë plak? Jënë të ardu ke kjo shpia. Mërujti. Halal i shumë. I kam nuk dy vete, i kam nuk dy. I kam gjujtë, shëronë, shëronë. Ja, vrasin ato nga si për të shi. Po suni vrat to, fuck this shit. Ja. No, më fërë. Shef qa nëdhë kur po push? Qa push, unë ishte marrë nga ti. Uarë. Ua me rëpzi isha ka me shku. Vi erdhen tjerë. Na mitën, na mitën, na rabjet. Thash rinin të magazira. Jësë doni. Halal a i se më nukur, a i mërujti. Halal. A dhe të më rinim lobi. Si jena për me këtë magazina. Pa të kemë quna të më. Nuk në jeci, nuk në jeci. Kemë quna të më por. E mre vështë. O me tes ma e obla. Ja, tjetë kësë me... sesi për shemë të nazi. Pa, pa. Ja, pa, Levinjon. Majmë Levinjon në në prej. Levinjo! Panda shnup, që di bëjmë në pandës? Ahead. Marnë unë e padë atë. Kësë admirës. Kësë admirës. Që ka shqiptarë kështë. Shqivë kur në shajrëp. O, fatë mirë. Të kom hapë në. Ta shafre që dhe thotë. Kana bët kjo atë mirë. Ramuz, 27 cm. Ajde, ajde. I need a weapon. Excellent work. Ajde, ajde, kjo. Qa bëna ima pjako? Jo, bëse. Ajde, taksi këm që ka gjysëm kallë. A i qe ka i shartu më plak. Si jaro, qa mërët. Edhe unë plak a shu dhja shku e jemi në centimet. Davidi 25 centimet.
Super shit. Do të ta bëjë edhe faqen në YouTube ata. Edhe kur dysi pastaj çosh 45 apo numri komos më jao. Pit mos jep aty, mos jep se ka njerëz te. Hajde me shumë. Duke se higuaj. O bro, hajde ikim te, bro, hajde ikim te. Hajde vrasim to. Ko ko ik ma pa shpirt. Hajde ikim te çun, hajde ikim. Location. Kam gjuaj dron, çu. Jani to. Se ishin shipe këso. Po më thoi ke njoni është shipe, o bro. This. This. Kemi një këtu afër. Ah, suka. Hajde pushti. Va, pa më gëtë telefone. Si ka më nëzi më plak kordin e kë. Ti ka e fundin 10 në përqetë, po. Se tjera, po. A e knock atë ati? Ja. Watch out! Sorry, Samira, po. Qatë bëjnë, që unë atë? Ua, më pra. A ka nej më kadrë për mu, bro. Zbogë të lakë, në hapë shpi. U qërrova me hapë shpi. Hadi, let's go, let's go, yeah, let's go, nups. Rrim një qikë. Koko, 69 Koko. Ishë internet mirë këtu në paradajt. Se për ikim atje. Kështë ka të plumin që këtë droga shumë është. E ka pandër. Hajde meni një kompensatër të. Dhe ta këpus headshot atë plumin e të. Enemies ahead. Yeah, let's go, let's go. Marked a location. Wait, wait. Kush e hodhja, 3-6? Ka hodhë homë, plek se e kisha tepër. Tu e po se, marrën quna. O? Skën të të. Si, myti panda bota. O dëvo, pëse s'lu me trigger më plek? Pa pa i trigger i snez. Me e shpi e këtu më gjyte plek. Të mirë së të vëhë. Në gjuj këtë, gjuj.
Jam tu këtu ka magazinat, tu prej rrugën. Dhe t'vinë të ashtë, atë du. Huuu, e sa katova një më nga. Ah, fuck! Maaa... E nukat e? Halal. Ja, burë në paj. Kam nukat. Kujdes, kujdes. Në parëll. Qishna prav. Hodhi panda, rap. Jo, panda, ja ku t'kodhe dhe me na tremel. Gjagu në fund kombe me rap shpije, ta e se he. Jo, një tofle. Watch out! Ajde ta sërë t'i bimë aty, ajde i bimë. Prejt. Jasë ta bëjt pen killer t'vogër. Energy t'vogër. Prejt. Jo një është. I kam ra? Edhe i palozunem. Ti i zon. Numba. Kodi bravo të. Këtë i këshim donë. Ta murit, apo s'kena fitu. I got supplies! Gjështiks, merë një qënës, unë e kom një. Watch out! A ty brava njoni nën. Kafteke i kom. Edhe kafteke të s'kafteke. A bo në? Po jo, atë që brava po, bur. A ju, bo nuk, edhe vdish. E, po si pas ka shok të i pra taksit. Pra, i këm përbajnat. Uuu, ku i hodhja vë më në kërë? Shi, sa i kesh. Ska hëtë rrugës. Ska hëtë fije. Kam për me plaka. O, Davo, heci me dhe në kom në plako, s'ka problem. Sa i gjo për se heci me marin. Shikoj ke njoni në dëv. Watch out! Thank you. Edhe të funë e funë, boti ishte më plako. Si no? E ka qenë pa element pas e gjo. Shiko, kanë hadë flare. Watch out! Deathed girl. Fucking hell, man. David Grout got flare. How did you take flare? Hello, bro. Flamme, du bist gut.
Me një qirë dhe një qirë. Pushomër burë, pushomër plak. Uuuu, me u shpje në lodhe e plan. Gjithjon se kam snarpin dorën. Marrë po. Qëllon më kader. Eni të vdek aty më se me. Po gjithjon se kam snarpin dorën. A, tërë dhe në ty të shjetë dhe. Edhe atje ka njërës, pa dhe këtu siper. Hadi sërim të siper. Nuk bën kërë pat me stream. E di o përk duhet pro, për që të bëjmë një me të shi. Jo, zbona, ka me gjithë me. Së pëllu i dotër plak. Ska gjëmë. Ka iku këtë turë këmë anë dhe. Vëq një ishte kërë? Po, po kanë qëtë i... Watch out! Kanë qëtë tjerë te. Në shkëm kërë. E marë e flerë në. Se pashë kështë. Ha? Po, se pashë burë se thashe kanë mërë. Po jo, rej sara. Watch out! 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 Tjetër është tri. Mu ke koma i rash. Këtë e round. Uuuu. Shukar. Pa, s'ka mund t'sira. Qysa rrëtë? Një kërë ka po nda motorën? Një ta varë. Tu ka. Ku ishte tjetëri? Këtu këtu mërë vaguet? Me përë. Ti kishim shkërë. Po bon në ka i plak, që ka prap. Po normal që ka. Këllë të rajë. Uuuu. Okej.
Kanobi. Ku ishim? Shikë dritarë aty. Kamperi mundi. Ta këtë lojtë të bëjmë të shumë. Shikua është e tjetëri. Jetë të ta vras ma fë më kërë. Why did you knock me, man? Kaj gujë tjetër posh. Why did you knock me? Për i rrash, bro, what's up? Me bravo.